Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm, mëshirëplotit. Do doja t'ju jepja përgjigje vëllezërve e motrave shqiptar dhe jashtë Shqipërisë në lidhje me tërheqjen time nga TikToku. Pse u tërhoqe? Jo, po ne gjenim një farë qetësie kur hynim live me ty. Zoti ju dasht, Zoti ju shpërbleft, Zoti ju nderoft. Mirë, po nuk ka qenë qëllimi im inkuadrimi në rrjetin social TikTok. Nuk ka qenë qëllimi për të përfituar. Ndonë se kam përfituar falë Zotit. Por ka qenë një kohë që kam marrë para mirë prej TikTokut, jam pagu si rrallë kush në TikTok. Mirë, po bllokimi, fshirja, largimi nga ky rrjet social ishte një nevojë shpirtërore. As nuk jam tërheq kur kam pas kërcenimet më të rrezikshme. Nuk jam tërheq kur kam pas presione nga më të ndryshme. A e kuptoni? Pra, nuk ka qenë qëllimi im për të përfituar. Qëllimi im ka qenë për ta promovuar atë çka Zoti ma ka mundsuar me pas si vlerë, artin dhe diturinë. Atë sa kam diturinë. Kështu që nuk e dua më atë lloj jete, nuk e dua të jem pjesë e atij rrjeti social, jo se nuk kam pas ndjekës, ju jeni vetë dëshmitar se sa ndjekës kam pas dhe kam, sa të ri dhe sa të reja, muj me kanë pa me modesti që edhe mosha të thyra, të rritura, s'po tham të thyra, më falni për shprehjen, që më kanë përkrah, më kanë ndërru, më kanë respektu, Zoti i dash, Zoti i nderoft dhe i respektoft. Kështu që largimi nga i lloj rrjeti, po e them ndoshta me keqardhje, po e them ndoshta edhe pak me rezerva. Largimi nga i rrjet për mua që merrem me art është mos e domosdoshmëri. E para, nuk do isha interesant nëse unë mbaj vetëm, domethënë, të hyn live me lloj njerëz. Nuk do ishte diçka interesante se TikTok ka bërë çdo kush fut në TikTok. E unë nuk jam si çdo kushi. Por se kam çka të jap për publikun. Unë mendoj se kam çka me dhënë për publikun. Prandaj edhe nuk dua të jem si e pjesa e llumit. Ata janë të famshëm, ata që janë mëthojza të famshëm që e blejnë shikueshmërinë, ata janë vetëm për në atë rrjet social. Në YouTube s'kan çka japin, Facebook s'kan çka japin, në Instagram s'kan çka japin. As poezi, as art, as shkencë, as dije. Kështu që më e mira të mirave ishte e pash si mundësi për të tërheq, sepse nuk më mbushte shpirtërisht, ishte nevojë shpirtërore, i pa ndikuar nga asnjë lloj presioni, i pa ndikuar nga asnjë lloj sugjerimi, i pa ndikuar nga askush, vetëm se fal Zotit ja kam arrit ata që kam dash. Alhamdulillah, jam prej këngëtarëve që mirë paguhem, ndoshta jo sa ata tjerë. Po fal Zotit, prap jam i mirë paguar, kështu që alhamdulillah për zgjedhjen që ma mundsoi Allahu me bë, mu tërheq nga TikToku. Nuk do të thotë që jam tërheq nga bota e rrjeteve sociale. Ja, më keni një YouTube edhe kaq, ju dua shumë.